Mos e di ky publik si s'na degjeneron, mu, ty, Devion, Semin, Fabio, Aron, Kozak, me na degjeneruar, mos me na lan venër, në në motër te i pari te i funit, o vlla. Me na degjeneruar, mos me na lan një koment pozitivër. Me na sharë nga robt e shpisë, me na bo ma keqër. Se po ku po shajmë veten tonë ne, që po ham, që e vjen ditë linjet djalit tem ti. E unë të vim shpi tonë, unë të njëp, edhe presim respekt ne nga komentet, jo është sot o Guq. Unë kur kam marrë këtu në fillim nuk kam shar njeri zi. Po bre Guq, o Guq, deshte s'deshte, të Po, bajt edhe me sha, o ky e vlla. ka një O vlla jem, duro bre, por Zotin kam duru boll shtu. Kujtojnë to se unë se kam forcën. Ky e ka një O vlla limit. jem, jam të thonë, dëgjo, nuk e sha kanë, po ta kam thonë qysh ditën e parë. O Guq, marrë këtë pozitivitet, kujtoj llafet mirë, se të kam thonë Aleksi, Guq, Jo, më mos rënë i bo si shumë- ne. Më rënë shumë qafë zi. Po leje, duroj se je më i Mali madh. me mali, Po jam mbase më i nuk dobët, kishe, jam më i unë me ate- vogël. Duroj unë me ata atë do të boll. takohem një ditë. Jo unë do të përballohemi një ditë zi. Më rënë qafë shumë Po zi. leje mo zemra vllajt, hiqi mo qafën. Po qabre se më qafë edhe unë, o vlla jem, pasha Allahun, kur kam dal kam sha dika, unë s'kam flet 3 ditë, 4 ditë, ndoshta kam dal qëtu para live, tu po edhe unë ato nervat e mia si pjecame, si me kon vrasës me pagesa si dresh. Po e kam vujt për shpirt temër se kam net me burrin e uje, e kam net me tjetrin, e kam net me tjetrin. Nuk jam natyrë që du me ul kanë, bër vlla. Zio të drejt ke, po plasa o vlla. Po, Plasa. të raje bre qina o ze mshile këtë TikTok. Për hir të E rri Allahut. një javë, kështu, e futu prap. Dy vet bre Guq, ato dy vet ti mojnë bre Për Guq. hir të Allahut, zio, për hir të Allahut po i le. Për hir të Po Allahut. le bre Guq, o Guq. Po i le. A qau zio. Alek, se pres unë s'kam qef me marr as Kledion, unë s'kam qef me marr as Dorin, as kërkan. Po flas për vetë. Tajti nga rob gangu i karit. Po qaj unë, leje gangun, unë. Qa të bona unë? Kur nuk e shar. Ore, s'ka shancër, nuk ekziston ajo Jo. punë. Nuk më ke shar, zio, Po nuk më nuk ke shar as kur ekziston, nuk re, më nuk ekziston o zemër, nuk Nuk ke ekziston. shar e kur nuk më njihje nuk më ke shar. Nuk Dëgjo Guqi, dëgjo, unë po marr emrin tim se mbase se kupton, kështu nuk e kupton gjuhën shqipe. Unë po marr emrin Ja, tim. për passwordin tim. Njerëz, Tani je ti kush je, sidomos pas çka kam parë veprimeve, jape passwordin tim. Se TikToku është një platformë. Unë të njoh ty për historitë që ke lënë rrugëve që 14, 15 çka ke bërë. Unë ta jap, e do passwordin, ta shkruaj passwordin, dil me akauntet e mi. O zemra vllai. Por Zotën të kam rujt qysh ditën e parë deri sot. Aleksi, nuk kam dasht me të bënë herë intrigë. Po zio, nuk hyra këtu për të sharë. Jo, bra, po, jam të dasht të thonë. Po, pozitivitet, më bur, po ke më bur, qa me tregu. Ke më... Po provoj t'i them dhe këtyreve që na ndjekin o vlla. Këta më përmendi mua bandita, këta tjerë janë kokë palara, janë Le, njerëz ja, janë më, banditi s'është djali keq, më, se e njoh personalisht. Po janë kokë palara, nuk i do as shtëpi e vetë zi. Po nuk është djali keq, më, rrop të shtëpisë edhe aja djalë buja, rrim tavolinë, për shembull, kam lut poker me ta, në shok të vet, janë njoh. Për shembull, kap, i fito dorën, unë që aty e shoh robi, fito dorën 200 euro, 1000 euro, 2000 euro, do me t'i kthy lekët e tua mbrapsht. Aja se sa vetë. Kategorinë time nuk mund t'jenë zio. Nuk ka lidhje. Ja, Dëgjo, kategoria- as unë ke Unë kategoria mos isha i jote. njohur. As ti ke kategoria ime, as unë ke kategoria atij, as ai ke kategoria. Ne kena rrugën tonë dhe jetën tonë dhe provojat tonë Shkruaj, gjithkush. o zio, të shkruaj mesazh për mua. Të shkruaj mesazh për mua pastaj zio. Si do ndihesh ti e vlla, të shkruaj mesazh ai pastaj si do ndihesh? Po s'ka bre, leje. Po, a di çka kanë bën? O zio, Po, man, njerëz. është gjazhe, është burr plak. Të mirët ai Po, me more, intriga, po, të shkruaj sa mesazh për mua zio. Ti do i kishe unë me qa di për ty, se këta mendojnë zio Alex Visha King of TikTok. With what I know about you, you would have gone full throttle. Do ja kishe bërë rrugëve, do kishe vënë gaz rrugëve me çdo gjë, ti kishe para ato mesazhe. With what I know about you. Now I'm catching these conversations in private and they're trying to set me up, zio. I can't have that. Ja, le, e i vula ti.